fillim kisha falendëruar për ftesën, për që do të jepet mundësia së paku me të treguar disa ngjarje të jetës së sasi. Unë jam i lindur në Landovisë të Prizrenit. Shkollën filluare kam kryer në Landovicë, ciklin e ulje në klasë të 4, nga 5-ta deri në 8-ën në fshatin Piron, më pastaj në Prizren, shkollën e mesme. Nga shkolla mesme në atë kohë, patarisht rrush fakultetin ekonomik në Prishtinë, po për shkak të kushteve isha e vetëm në shtëpi. Isha e pata ndërprej, dhe u këtheja përsëri në fshat aty. Më pas kam vazhdu, jam regjistruar në shkollën e lartë pedagogjike në Prizren, në drejtimi gjuhë dhe letërsi anglisë. Prej vitit 1992 në fshat aty në Landovicë, unë kam pas hobi sportin, futbolin, kam qenë futbolist. Ishte krijuar një grup prej 20-25 vetave, kinse ekipi futbolit, mirë po, ai nuk ka qenë ekipi futbolit në atë kohë. Ne kryenim edhe ushtrime si lloj ushtarake, mirë po, me kamuflazh të klubit futbolit. Prej atij grupit unë isha më i ri në atë kohë. Si 19 vjeçar kam qenë. Tjertë kanë qenë 13 vjetë. Në atë grupë kemi pasë edhe ekipën e mjekësisë, në atë kohë. Është karakteristikë nga se Landovica, fshati ku banoj se kam banu. Mbi Landovica kanë qenë forcat serbe të pozicionuarne me një njësi, ne i themi raketore ose kundër aerore e serbe. Gjithmonë ka qenë e vendosër mbi fshat. Vija aerore ka qenë diku 100 ose 200 metra larg. Për shkak të këtyve ushtrisë serbe që i keshim aty, çdo herë si fshat ne kemi bërë roje në fshat, për shkak të frikave që do të na sulmojnë edhe luftat që ishin bënë në Bosnjë, në Kroaci dhe Sloveni. Më pastaj kom vazhdu me futbol, kam luajtur për disa ekipe, në fillim Liga Hasit, po gjithmonë kam qenë së bashku me një dy shok, njërin nga Pirana, Xhavit Elshanin dhe Përparim Thashin. Përparimi ka qenë më i ri se unë. Mirë po vinte edhe me ne, po në atë kohë kemi vazhduar me të ligën e Hasit në fillim, më pastaj në ligën e tretë me pavarësimin e futbollit nga në atë kohë nga okupatori serb. Kemi vazhduar për bashkimin e Krushës së Madhe. Ne të tretë gjithmonë kemi qenë së bashku. Nga aty kemi vazhduar në ligën e dytë për studentçanin e Sorekës. Unë edhe përparimi, dersa Gjaviti kam betë në bashkimin e Krushës. Gjatë kësaj kohë, me përparimin ishëm edhe në shkollë të lartë. Kemi rjestu së bashku, me insistimin edhe ti, për shak që të rëgoha pauzët që kam vati, një dy vite prej shkollës, kemi vazhdu në shkollën e lartë në Prizren. Edhe aktivitetin futbolit nuk e lishmi, për edhe gjonga tjera. Më pasaj përparimi vazhdojnë e marrin liria për Izrenin, dhe sa unën gjelëm në për studen qaunin endë. Me rëmën e komandantit legendarë, Ademja Shari, me 5 mars, në prekazë dhe luftime që bënë atje, gjatë protestave që bëshin e organizimin me Unionin e Studentëve, se kemi qenë zbashko me përparimin me tjerët, në koordinim me kryesinë e Unionin e Studentëve në atë kohë që i bëshin, ishin në organizim edhe njëve të zbashku me ta. Dhe ato parolat ose pamfletet i shkronim në Landovicë, dhe nga Landovicë e dërgonim në Prizren, atje pasaj i shfletonim. Me 26 prill, del në skenë ushtria shlimtare Kosovës në regionin e Prizren, ose në Raves, në fshatin Drenovcë. Në fillim jemi kyqë në Drenovcë, së bashku me përparimin, Gjavitin, Nagib Morinë, në disa shok tjerë. Mirë po gjatë kësaj kohë, me 15 maj arrestohet Gjavitin, Gjavit Elshani, nga forësat serbe në një fshatë të Rauvecët. Ajo për neve ka qenë shumë e rëndë, se njërin nga në një shokët edhe duhet të ruheshim në atë kohë. Mirë po duhet të interesoheshim edhe për Gjavitin, shpesherë kemi shku me përparimin, se tani përparim thaë që është dëshmur. E kemi pas një shok që ka qenë gardian atë era në atë kohë, Milazim Bytyqi. Ajna ka kryqë shumë punë, se ajna na përsil të kontaktet edhe gjende në Gjavitit, se sa ishte në burë.
Du të otonim nga 7-8 km nga Lëndovica në Prizren, me shku në ora 12 natës ose në ora 2 në shtëpinë e Milazim Bytyqit për më nga tregu për zgjavitin edhe nga informacion nga i gjonë tjetër. Gjatë kësaj kohë arrestohen edhe kryesia Unionit të Studentëve. Mi, por ne me të Unionit të Studentëve nuk ishëm kontakte që ishëm pjesë e UÇK-s. Ata kanë qenë një pjesë tjetër. Me 27 maj, Në Drënjas marrim detyra për me bo bartjen edhe për cjellën e ushtarëve, pasi që neve na kishte ndihmuar edhe kjo pjesa e futbollit, sepse lunem në ligën e Asit edhe shumicën e fshatra e njëshëm. I kam njoft edhe personat edhe se. Mirë po kam taku edhe të Shqipërisë, që prej vitit 92 bishin në armatemi, shqitëshin ose të banin diçka nga pjesa Asit. Edhe marrim si detyrë ne për cjellën e, pasi njëfshim të rini mirë, marrim detyra që për sjellën e disa ushtarëve që shkonin për armatim, mirë për edhe bartën e armatimit me bone nga fshatrat e Hasit, Mazariku, Kojushu, Planeja, më pasaj edhe Lubiç dhe nga pjesa tjetër, edhe i dërgonim në Drënovës. Me 27 maj, dhe sa ishin një grup duke shku me morë armatim, aty shkon për parim thoqi në Drënovës. Dhe i bashkan gjitët këti grupi. Ne nuk e kemi ditë që për parimi do të vi me këtë grupë, ose do të shkon për me marrë armatim aty. Dhe për parimi insiston që ti bashkan gjitët e dhe shkon me ta. Mirë po gjatë rrugës bje në prit në forësat serbe. Me 27 maj vritët në makina aty së bashku me Fejm Gashin dhe Sake Belaqën. Dhe sa plagose dronë Islam Gashin. Islami ka marrë me 10 rapluma, mirë po e ndo është gjallë. Po për mu ka qenë shumë e rëndë vrasja përparimit, se përparimi edhe është dëshmori i pari i komunës së Prizrenit i vrarë në emblemën në UÇK-s. Gjatë kohës sa kemi qenë në fakultetë së bashku, përparimi e ka pas një vajzë që mendonte të krejonte edhe familje me ta, po i kishëm shoqë edhe në atë. Aja ka qenë nga Suareka. Pas vrasjes përparimit me 27 maj, unë të nesërmen, me makinë dhe me motrën e përparimit të voglën, shkojmë në Sorek e marrëmi atë vajzën, ka qenë shumë e rëndë për mund, ka se gjithë qdo erë kishëm najtë në zbashku me ta dhe me da. Edhe marrë ata, aja vjen me zbashku me motrën e vetë, diaj, nuk ndale se nga Sorek ka për me shku në Drënovës ku kishëm vërës përparimin, duhet bënim spaku 2 orë rrugë. Ishte shumë e rëndë për muaja. Mirë po tjetëra është se nga Sorek ka për me shku për në Drënovës duhet të galonim rrëth fushës e futbolit që kishëm luajt spaku 2 vite me përparimin e ti. Në studenqarën edhe kishëm kalu një në atë rrëth ishëm bo si banor të ati fshatit. Nga kanë respektu, nga kanë dorë shumë. Në këtohet e kërë kam kalua fër fushës e kam nëllë makinën edhe kam zbrit aty ku minë fushë. I kam lënë në të vojzët makinë. Kër hinë fushë aty, shof dy futbolist nga ona tjetër më largë, në fushë aty, edhe ata i kishin pas bisedë vrasin e përparimit. Ka qenë Vesel Jupa dhe Hamdi Përshoku, ishë shok të tonë të futbolit. Jo dhe kërë më shojnë mu, ata vinë në afrohën të unë emocionohën, e nesën me shojtë. Jam nëllë i kom marrë, kom shkullë dhe bari të fushës futbolit, se shumë ka dashtë futbolit, ka qenë i dhonë mas futbolit. Dhe sa isha unë aty me këtate dy, e kemi pas edhe një si edhe trajner, një aktivist, një sportist shumë i jasi, Skender Berisha, Neli, tani më indirë edhe aj. Kur më shef, aj u prek shumë emocionalisht, edhe unë dhe isha mi ofru, ati më amoni me dorë, mos më ofru, se më pas taj më pa të regu, nuk ka mujtë tha më të po, tha, ashtu se gjdo herë në ka po bashkë me përparimin. Edhe, tha, nuk isha mujtë me qëndru ofertia që përshka këtë rostit. Nga aty kam vazhdu me atë, me këtu vojzë deri në Drënovës, dhjet ato gjatë rrugës, gjatë gjithë kohës ka qajt ajo. Ja kom atë barën e fushës futbolet, ja kom qitë për mi aty edhe është. Edhe më pasaj është karakteristikë që kur kam kalu rreth ati se shkoja vizetoja me këta shok tjerë. Ajë bari pat binjë aty, me thonë pat lirëzu, bari i fushës futbolet që për parimi kështë e lujt aty. Dhe familja përparimit e ka prit shumë rëndë nga se nuk e kanë ditë që përparimi ka qenë pjestori UÇK-s.
vet për pari nimi ka insistu që mos më, edhe në atë ku ishte, ishte pak njërë ilegale, ki grup që kemi qenë fillim. Një ashtu edhe për Gjavitin ka qenë shumë rëndë se Gjaviti ishte në burg, e ka kuptu nga Milazim Bityqi që i pastaj në përmes shtypit, në përmes gazetës. Po shumë herë ka kemi mendu këto, po... Aje ka pas një edhe biseda që kemi bo, se ka qenë më eri se unë, po... E, thë ke lufta nuk ka më nësjel në gjë tjetër. Nuk e kemi dash luftën, nuk e kemi... Aje ka qenë sportiste, ka qenë dërë studentët më daluar, ka dhejtë që ka pas notat. Mirë, po na imponu se shpesherë kër lunim futbol, na ka ndohë, na ka nalë forësat serbe, na ka në marë ato ndrejtëse sportive, na ka në maltretuve, disa erë na ka në rafë, disa erë na ka në ndërprej ndeshet, kemi lujtë në rëgohë të hasit për bashkimin kër lunim. Vinin aty 2-3 polisë në ndërë, nasi edhe kjo ka qenë aja që edhe një shtyse edhe një si me thonë, një, që me vazhdu në aktivitetin, pa marë përësishtë, se nuk e kemi dash luftë, në dijetë. Po, ne jemi frimzu edhe prej të tjerëve, përshka këtë historisë. Mëson e historinë edhe shife, luftat në Kroaci edhe në Bosnë që kanë asi, kanë diku edhe atas, nga se kemi njofë njerës që kanë shok tonë që kanë qenë në Kroaci edhe kanë bo luftat atjetë në mbrojtjet të Kroacijës. Edhe dhja që, në atë kohë dhja që edhe në Kosovë dhëtë vijekja. Neve ka, si sportist, me thonë drejta, neve edhe në ka ndimun, kemi qenë fizikisht më të përgatitur. Nga se ishte ajo, terenet shumë të vështira kanë qenë pjesa hasit konësht, për shumë kanë bo, ka 7-8 orë, ose 14 orë në fillim kanë bo marë matim, me ka 20 kg në shpinë, vetëm ata që kanë morë, na, ushtrimet e sportit kanë diku të na që mësë me ndalëna, se shumica e këti vetë, unë kisha me thonë këmë taku dhe të më pastaj. Rrëthë, lirisht mu me thonë 20-30% ative ushtarëve të që kësë kanë qenë sportista, të kam futbolista ose në gjatë tjetë. Në fillim, jemi mundu me urujtë, mësë me asje, mirë po, u ju kam të rëgu. Dhe isha i vetëm në shtëpi, i kam pas jashtë prindin edhe të dy vlezrit. Sepse vlohën e malë, në 92-ën është arrestu në protestat në Prishtinë, ka pas lëndime trupore, kemi qenë në Gjermani, është operu atje. Edhe pak janë kon përgatitën ata për ngjarjet që si ndodhin se është kërkuar nga policia. Jo vetëm ai, po edhe tëraj grupi që thash nga 92-ën që kemi qenë 20-25, thuajse ja 5-6 vjet nga ata kanë migru për shkak të represionit të policisë që kanë ardhur kanë kërkuar, sepse disa ranë nga këto grupet që kanë qenë në rrethën e Përdënisë, aty rreth pjesa jonë aty në Prizren. Jo vetëm Lendovica kanë pasur edhe fshatra të tjera, Dobrova, Pirana, Gjan, fshatra të tjera këtë kësi grupe. Mirë, po kjo punë në atë kohë dështoi. Për ne ka qenë një ndihmë sepse ne ja kemi vazhduar komplet çaj ekip që kanë mbet pas vrasjes përparimit, për shembull. Ne kemi mendu që unë e kam përjetu rëndë, se kom mendu që nuk në në bashkangjitë të në tjertë. Mirë po, automatikisht 20 djemë ma ditë pas vrasjes për parimit, mësë je kemi vërosë, je kemi lonë në zatërish për ushtrimi ushtarakë. Nga aty kemi fillu në asin njësi, e se je kemi formu njësi në tonë tani. E imi konë, po thuaj se komplet nga Lendovica, përveç Gjavit Elshanit dhe Vajtukës, që jenë të dytë në Vajtja është dëshmorë. Të tjerë, gati rreth 20-25 vetë kemi qenë të Lendovicës. Edhe kemi kriju me ardhën e Beslim Zyropit në maj, së bashku me Femin Lëdrovësin, Gjevën, që kemi taku edhe në Drënovës, në përmes Drënovësit. Ne, me insistimin edhe në atë kodë Beslim Zyropit, të formojmë njësit tona, njësit e logistikës. I krejnim punë të logistikës në atë ku. Dhe kemi vazhdu tani me përcjeljen, me gjanët e ushqimore, me barnat që kanë pas nevoj. Kujtohet në kodrë, sajnë është formu më pasaj edhe ekipa e logistikës në Prizren, të cilën e kanë formu ekonomistët më të mirë të Prizren në atë ku. Liman Aslani, Naim Besimi, Safet Dorëmbori, dhe disa tjerët.
edhe në ndimesën që, që kishim nevoj për logistikë diçka tjera, gjona ushqimore, barna, gjona tjera, i kemi marrë pikrisht nga këta. Edhe me mendimat që era që kanë bosë. Këtohet shpetim robët, ja kom dërgu në përmes këtive, me shkrimin ose me përcjellën nga përjetimve. Në Malishev, diku barna të rrëtë më lirë 40.000 marka në atë kohë. Edhe duhet ja dërzojët direkt shpetim robët. Disa herë me shpetimin i kemi dërgu na. Po këto kanë shku në përmes të ekonomistave, se këta i mërnin barnat në Macedoni, me material ndërtimur i bishin Prizren, pi Prizrenit edhe i dërgonim ne atje. Në karo shpesh, për shkak që ne kemi qenë une vetë, une kur nuk kam ozit kamion. Mirë po gjatë luftës më ra, se bashku me dhe me një shok tjetër, e shim gashin tani në dëshmur, se s'kishte kush me vozit natën ose dikush e sen, dhe kam marrë vetë e kam ozit kamionin edhe kemi ra në prita. S'paku tri herë kemi ra në, ka qenë ushtria regullt në atë ku që bënte sigurimin e kufirit. Ja dine me orë me gjona, po ka një herë në upër, ata e ndryshin e rarin. Në ka ra në fshatin Deda, kemi qëllu balë për në rrugë, rruga ka qenë ngusht aty edhe jemi taku balë për balë me ta. I kemi pas 57 mrenda, na që i dërgonin për më ati. Mirë po ka qenë ushtria regullt, në atë kohë ka dalë shim gashin nga kamioni edhe merë një kemi posë zollë anti-tanke që kanë qenë edhe në kanë po, i mi po në me ta edhe asë ata nuk kanë gjytë, kemi prejtë momentin që me u gjytë me një tjetëri. Kemi shumë raste me këto, për shumë një tre raste që i dinë edhe tjerë që kanë qenë me njeve, po ta një gjutja që në kanë bongë kemi ra. Por gjonat më të vështira që kanë përjetu ose që emocionalisht i kam përjetu, kanë qenë kur kanë rrë shokt, për shembull. Se po thuaj se ne si grup që kemi qenë si logjistikës në kuadër të asaj. I kemi përcjell shumë nga këta, thuaj se edhe krerët e më të lartë të shtabit përgjithshëm, duke përfshirë Mashim thaqë me Kadri Vesele të tjerë. Kemi qenë lidhur shumë me komandant Drinin. Ne merrnim urdhër prej tij gjëra të tjera. Po, kur ndëgjeshme që janë vra shokët e sen, me ata kemi përjetu masrani. Se edhe me diku, më zgaboj me 20-22 të torë, kemi përqjeli në një grupit rrëth 100-140 veta. Në atë grupa parë që kanë qenë, vishin në Landovis, nga Landovis e dërgonim në Lubisht të Hasit, dhe nga Lubisht të ata përqjelset që kanë qenë. I nërgoni mandi. Ka qenë Muj Krasniqi në këtë grupë, ka qenë Sabit Gjeci. Këta ka qenë dikunja 14 janë konë vetëm plagosër këtë grupë. Të nesëmë një kemi mlea edhe disa tjerë, edhe një 10 tjerë, pjesë tjera që kanë qenë plagosër, që me bo bashkë, dikun 24 veta kanë qenë nga 120 veta, një 24 kanë qenë plagosër. Ka qenë Gaspër Laqi, tashmë është një ndjerë, ka qenë shumë i rëndë një plagosër. Bali Berisha, Grën Berisha, Medi Thoqi, tani nga grupa qeta që i kemi qunë këtë grupë ka qenë Isuf Goshi, Baca i thoni, Malaj ka qenë rëndë i plegusër. Më kujtohet në atë ko, në shtëpin kuj i kishim lënë, se një ditë ose dy i kemi lënë, dhe sa kemi të bukta, nuk ishim aso lese që i thonë për mi bëjt plegusërit dhe kemi dalë në fshatë, ose bashku me jo kemi morë telat e teshave, jo kemi në fshatin Lubisht Hasit. Kanë qenë një fshat shumë që kanë dhonë shumë për luftën. Edhe jo kemi morë nga telat që i tërshin teshat, i kemi këpu telat edhe i kemi bo ato reset me disa druj edhe qebët në përshtëpia nga kanë dhonë. Kujtuat më së bashku me Majer Asani, një prori i lartë që ka qenë një qëkës. Edhe së bashku me ta disa tjerë i kemi bo këto. Në ditë, pas dite, me makinën të ime kam pas një makinë pasat, kështu karavan, i bëqa të plagosët i rafëshëm nga formalit, nga kishin munis. Mujë kërësni që në kam hypë në makinë aty, edhe kërëmi përshëndet në asframi, se më gustë, se ishën të juzora gjithë e prezenin, nga u banët ju shtu më luft në e mjetë drenisa. I thashajt se unë e kam më të pritë pra, po deshti i fati, ajtë këtheja tani i ndekur. Edhe në rastin e, kur ka nërën me 14 orë, na kemi qenë duke i pritur këta. Mirë, po fillun luftimet edhe. Se kemi qenë me 5 kamion
ofër deda lubisht fshatrat, pritëshëm këta me mërim për mi, me depërtu nga mi marë. Mirë po fillun luftimet edhe dhjetë më me 14 orë si është bo. Ka qenë shumë e na... Kemi qenë shumë të organizun shtu, kemi pas telefon satelitor nga shtabi përzgjithshëm, edhe kontaktet e tona kanë qenë me Gjiladin Gashin, Plakun, në Shqipëri, Haki Drenicën, edhe kanë qenë dhe disa tjerë, po zakonisht me Plakun kontaktojshmi, kur nisëshin grupët, i mershin frekuencat edhe për radio lidhje, që i kishim në radio morse, edhe e dishmi me orë, për shambull sa kanë masis, edhe për cjelset e grupëve kanë qenë tasit edhe djemë që i njëfshëm na, grupi tonë, njësis tonë, edhe dinëm saksisht kur mërinë ata, në afroshim me kamion, zakonisht me ka dy kamion kemi shku, se vinin kësha 17-18, edhe i tërheshnim nga ty, sepse ka qenë, po të nazinë të mëngjesi aty ka qenë shumë problem, se kalonin forësat serbe në për... Kemi raste shumë, për shamull në një qëfar në gjore kanë kalu ata, kur ka qenë macarë shumë iftoftë, di brën fjulli ka kalu një dy herë, ka qenë ti gjaja shari, ishin në një këtë gjithë, për se tani kanë orë me kam të thymi, dy veta i kemi posë aty në qatë gjendi, që ashtu duke hecë aty kanë thuj kam të rrugës, dhe më s'lasin për prita diku tjeta që kanë rrën. Prizreni gjatë luftës nuk është prek vetëm një lagje, thujse, cire lagje të usus, ose lagje të rrimave, nga e pjesë nga fshatrat e vërinjit që përbohen, filonin fshatrat e vërinjit, nga pjesë i Shkova, Lubiqeva, fshatrat tjera, ata ka qenë matë kyqën, nga se ndërsa pjesë tjetër, thujse nuk ka pas asgjë, thuj. Përveç atyve djeme që kanë qenë të kyqër, edhe prezeni ka pas shumë djenë, se di që zakonisht kanë kalu në përmes Lendovicës, se Lendovicës ka qenë si pjesë kyqe aty, si loj të rekonë që i për me kalu nga Lendovicës apër në Rreti. Rretia ishte atëherë bazë e brigadas 124, 125 dhe 126 ka vazhdu, po 123 ka qenë në Sorik. Mirë por ne si njësi kemi mbulu, thoi se komplet zonën e operativet pashtrikut. Edhe shtabit përgjithshëm. Kemi qenë në nurën e shtabit përgjithshëm. Gjdo gjë që ju kësht dasht, për shemëll i kemi dërgu inventare për zyra ose gjona tjera, që është dasht, ne përmes ekipës e logistikës në Prizren që i kemi pas veçant, për në bashkëndim që ishëm e ne, emblemët, rrëth 25.000 copa e në shtypë Prizren, veshjet, uniformat, kemi marrë me diku 3-4 kamion, ato hekrat e krevetave, dyshemeve, kemi që për shta për gjithë shumë në përmes Lendovicës. Mirë po, për i prezejnë e kanë pru firmat, ne i dërgonim maqinën e qepes, uniformëve, dherin në Malisheve, kemi marrë në prezejnë, për i prezejnë, Lendovicë, kemi pru në Malisheve. Gjdo gjonë që shumisa gjonëve që në ashtë kërku, në përmes Mustafë Gashit, atërish Mustafa ka qenë shta për gjithë shumë, mislim zërapit e drinit e tjerë. Mirë po, personi që i në ka shtyjë, në ka ndimu shumë, ka qenë një sylla, doja i vogli, patar nga Amerikaj, ka qenë një promotor, thuaj se i luftës në atë ku, a i në ka ndimu shumë. Snajperka kanë qenë 12.4, 12.7, matë mëlajat, armë në ka prunë, për neve personalisht, ne kemi qenë 4 vetë aty, që ishëm si ma, mëse më të privilegju nga tjertë, po, mirë po, ne, si Lendovicë, si fshatë, kemi pas edhe një fond të mërgjimtarve tonë, kemi pas formu jashtë që kanë qenë. Ata djemë që kanë qenë maherët, si pjesë e jonë anotë e dytës, ata kanë vazhdu jashtë, ata në kanë dimu shumë. Edhe, dikun, 4 herë kemi qunë të Lendovicës, pasi që në erdinëm edhe pak jo terenin, po edhe pjesë aty, kemi qunë për armatim, kanë djemë të Lendovicës. Nuk ka pas shpi që ka qeni Lendovicës përveç atyve djemëve të asërit e që nuk i kemi dërgu për armatim në Shqipëri. Të tosh një fshat për 120-130 shtpive dhe 4 herë me quar për armatim. Njerë kanë shku 7, herën e 2 kemi quar 35 vetë, herën e 3 34 vetë djemë. Edhe se cili ka pun nga 3-4 orë në shpinë,
kemi pas për shkak të fondit dihet ajo se ata pan pandemisën e mërgjimtarëve tonë ose familjarëve tonë që kemi pas atje, s'kemi mujtë edhe na me ndiku. Nga shtabi i përgjithshëm na kanë bler dy kamion, na kanë dhuru dy kamion tjerë rreth fshatrave tjerë që kanë ditë për neve që po mirë me këtë aktivitet. Edhe plus nga gjithë fshati po thuaj se e kemi pas derën qelë, ose nuk ne kanë ndalu gjithdo të mjetë gjithdo kamion që është dashtë me umarë. Dhe shëtë atë me cekë se arrova se ne me 10 ose 12 marë se kemi mojtë një mbledhe në fshatë aty rininja fshatë, me insistimin tim se unë isha kësi krytori i formit rënurën atë kohë me përparimin e vetjere edhe me kryesin e fshatit. I kemi mbledhe gjithë fshatën edhe i kemi thonë që kemi marë meratimin e gjithë fshatit. Nëse fillojnë luftimet, neve qishëm në rrjedhe nga pak se, shishëm që vishin nga hasi i Shqipëris, me armatim dikush në për Lëndovicë, ose në mërnin kamionet, unë alëshin në lypshin me dërgu. Nëse në kërkohet ndim, atë do t'jemi të gatshëm na me vazhdu me ta, ose me ndimu me automjete, ose me njerëz, ose me ushime mësem. Edhe aty kemi marë miratimin e fshatit, ka qenë shumë me rëndësia jo që tërë fshati ka qenë aty në mbledhje. Edhe herën e dytë, kërë kemi mojtë mbjellën e dytë, i kemi thonë që gjithdo shtëpi du të me quka një njeri për armatim. Aty nuk ka hezitu asnjë, përveç dikush që ka qenë i vetëm ose që ka ndimu. Unë zakonisht jam marrë me përcjellën e këtive djemve, i dërgojshë dhe ofër kufinit, edhe dilësha i mërshë. Mje për gjithmonë, me pasa neve nga ka ndimu shumë telefoni satelitore, kemi posë me rejze kështo, kontaktoni me Gjeladin Gashin ati, në Shqipëri edhe me tjerë, edhe me shtabit përgjithshëm, kur kishtë një grup me i, edhe dëpërtonimi për cilën e mi mërnim. Ka qenë një rast të dikum 29 orë, kur kanë hi disa oficerë, ose kërën matë lartë të shtabit përgjithshëm për Shqipëris, edhe gjatë shkurjes me i morna në mëngjes herë, se duke kemi hasin prit aty, në Lubi ishtë në deda ishte e rëthurën e gjitha aja pjesë. Aty kemi vrejt që diçka nuk është nuk në rejvull dhe kemi kontaktu me ta. Në atë grupë ka qenë Besim Zeropi, Kadri Veseli, Sali Veseli, Barda ka qenë i Vojz nga Peja, Hanza Amorina, disa tjerë, Vizhe Alili nga njësë. Kemi tentu na, jenë tërheka ta ma lartë, dikun rrëth 36 orë kemi modë disa i kemi tërheka ta, nga pjesa e gjonave të hasit kemi kalu, sepse duhet në atë pjesë ku ishin ata, për me kalu nga pjesa tjetër me mëritrejkë në konë 7-8 km, edhe këtë pjesë malore. Tek në mëromjet të nesëmë një kemi të rejkë rrethorës 12 natës, edhe ato vetëm me një traktor kemi me një traktor kështu Rakovicë, të këtë djemë të Lëndovicës, kemi dëpërtu në për shatër të gjonaj të hasit, kemi shkuj, kemi marë atje, kemi prunë Lëndovicë, edhe kemi pastru aty. Në Lëndovicë e kemi posë nësi shtabin tonë që kemi posë, e kemi posë edhe një grua aty në në lokën Meradia, e cila gjithë këta ushtarë, i ka këshyre, ju ka dhonë buke, i ka pasu së bashko me dy nusët e veta, mirë po dhe gjithë shati, kur kishim në grupë si shumë, i stëshnë me nabo buka ta, nabonin buke dhe ju jepnim aty në Lëndovicë. Aty kanë qëndru Kadri Veseli, Besim Zeropi e tjertë. Pas vrasjes përparimit, ne kemi qenë 4 në grupin. Komandant i njësis tonë ka qenë Osman Qereti, përndu ishe me në ofkën Quni, komandant Quni. Zaven si ti ka qenë Selim Mërina. I treti ka qenë Eshem Gashi. Pas ta edhe unë isha. Mirë po, gjatë me formimin e brigatës 125, Osman Qereti në morën së bashko me Selimin e bojnë komandant batalionit parë atje edhe Selimin. Mirë po, detyret në angelin mu edhe Eshem Gashit. Më pasaj kam vilë, mas përparimit unë e kam pasë Eshem Gashin ma tafërm në atë ku. Edhe rasti i vrasës Eshimit, Eshem Gashit është dhra me 26 mars. Me 24 mars fillojnë bombardimet e NATO-s në atë pjesë. Ishte një farë gëzimi gjithëve që do të përbohet ma në fund diçka se ne kemi ditë që kam e zxatë dufta për shkak të kemi ditë me shfarë miku kemi të bojmë, po ka qenë vullnetje shumë i madhë i juni që ta vazhdojmë luftën, po marë parësysh vrasjet që në ndonin. Me 24 mars kanë fillu luftimet
në piesën ku ishin ta Osman Qereti, edhe shumica djemve të Landovicës kanë qenë në brigadë shkun. Diku 15 djemë nga fshati yn kanë qenë në brigadën 125 spoku. Edhe me urdhën e komandant Drinit e Kërmiregjës edhe të në atë boshës, Selim Rina, zëvenc komandant i batalionit por, vjen në Landovicë tek ne, më përgatit që zhvilloshin luftime në vendin ku ishin ata. Edhe për shka që ishin, po tham, jo vetëm të Landovicës, po edhe me urdhën e teti, ne me 26 mars e lanë, të bëshim gati me shku me ndimu ata, në qose. Mirë për Landovicë, vetëm Landovicë kishë metë si fshat aty me banorë edhe pak fshatra rreth, nga se këshin fillu luftimet edhe largimi fshatra i banorëve, e dinim që do të bëhet edhe një masakër aty. Ishëm të përgatitur, mirë për Landovicë, çdo shtëpi ka pas armë. Edhe pse kemi pas forcat serbe afër aty. Një natë para, unë zakonisht ne ishim nga shtabin aty të Huda në lokës Meradije, ne ishim gashin aty së bashku me Selim Marinën. Edhe qomi në mëngjes, derisa ishim duke bëu gati për me shku nga Landovica granatoshin vendet ku ishin ushtarët UÇK-s, rritja, pjesa Sorejkës, nga Landovica granatoshin edhe pjesa Rovecit. Gjatë një momenti derisa ishim duke bëu gati në një vend, ishim në Odën e Rifat Kalimoshit aty, rreth 20 veta ishim. I kishëm marrë edhe dy lbite, se janë mirë, po armatimin i kishëm më poshtë në atë vendin ku rrishëm. Na vjen, pindëgjojmë në gjuajtjet, kishë një sforcat serbe në Landovicë në fshatë. Ka një me qëllim që me i largu fshatin, se me gjujtë në ta. Në atë moment i me qurë në tetërat, unë e Shimi edhe Selimi edhe disa të tjerë, vishë kishin fillu luftimet edhe disa djemë të Landovicës ju kanë kundërvu aty. Deri sa kemi mrina në pozicionin ku ishin ata në qendrë, se në qendrë e kemi posë edhe të shtabin aty. E Shim Goshi, i kishëm vetëm revolet me vetë dhe ka dy bume në atë moment, ju ka kundërvu edhe me revolet, se gjuhonin ata ne, dhe sa kemi mrinë në vendin, se du të tjafroshim ative, por nuk i dinim sa veta janë forësat serba aty në qatë moment. Kom hiu në mranda ka morë në atë vendin, ku rrishmi, i kemi posë gjitha lojët a armina. I ka morë një mitralesë edhe në fillim topin e dorës e ka marrë, ja kam dhonë në Shim Goshi, dhe Shimi ka gjujt një dyherë. Në atë moment ja e për Selimit, Selim Rinës, dhe Selimi ka gjujt disa herë me ta, dhe ja kam ofru në ta një armë, një mitralec ka posë me kësë fshek. Dhe Selimi ka marrë armër dhe kemi fillu luftimet në mes shotit me ta. Nuk e kemi ditë sa janë, sa veta janë. Gjatë një momenti, unë isha në pjesë në ato dhe një prej dritarës gjuaja, Shimi poshtë dhe Selimi nga ona tjetër, e kanë dëgju më bërtet e Shimi, në emër modin. Edhe kur zxatëm e shof, kishërojnë nga ona për mjësë kështu, edhe kam këtë nga ona shkallëve, ishin shkallë në gjuën poshtë, edhe momentin kur ka robë nga ona si për më kështu, ata sërbët kanë menu që është vra. E faktikisht e këshin ka plumët, po ishte enda i fortë. Se gjatë luftimeve, dy veç kanë qenë plagosër atë, i kemi e Shimi që gjujtë nga ona poshtë. Kur kanë marrë me i mrena, e Shimi i gjunë, 8-4, ishin 4 ofrën ata. Edhe disa i plagosër, disa në besin të vronë vend. Në atë moment, shkoj e tërheki e Shimi, ashti durët, edhe në momenti kër ishti në mrenda, kër heki durët, e shot e dy durët, më shimbo me gjakë, se ishin ka plumbat nga të dyonë. Mirë po ka qenë shumë i forta i një tjallë. Edhe hek, ja heqa unë e ka posë revolen 16 shem e 2, aso karikatorë si të temi. Edhe më thotë, në fillim më thotë dilë, këshirë se jenë ende gjallata, ose dikështë, se ne nuk e dinim se sa veta jenë, ishë një amulli e madhe, vishin gjutjen nga gjitha unë. Kër kam dollë jashtë, dhe ishtë avune mundësha u gjusha me ta, për sëri e kam po shak e Shimin në qatë gjendë që ka qenë, se pa ta e kërypin, edhe e të mitralezin që kishte, e kishën pështet për muri aty, e ka për dhe njerën mitralezin edhe gjunë në drejtim të sërbe. Edhe unë e vishë largohën për anësht e ka marrë dhe njerë për zdit, në atë moment është këtu edhe në lokja Meradije, në ka po se kam fillu shati me u largu gjithë aty, aja është këtu nga moli, ka ardhë me mu bashkë, e kom shtim rënë aty edhe, momentet e fundën se nuk e arroj kur më ta, heki atë rripin e revolit që e bata hek, më tha qitë e para meja ty.
Unë nisë e unë pëta emocionu pak, tha jo, tha unë, kryt emën, tha unë. Vetëm heki atë rrypinë, e kom qitë para ti. Më pas taj kemi morë, kemi largu. Këto luftimet kanë qenë prej orës 10 e 25, orës 11. Dhe kanë ndru jetë ka ora 5 pas dite. Është tërhek nga Selimi edhe disa shok tjerë, be aty me një traktor deri sa kanë orë. Jo, kemi morë armë të ative 4 sërbëve, një oficer ka qenë edhe 3 tjerë. Dhe gjithmonë, edhe në rrasë tjera, kemi pasme me ta. I ka qenë i pandalshëm, me theke kur po vinë sërbë të ke po vrahen këtu në vendin tonë, na që nuk vritëm për vendin tonë, që kemi jetu këtu, që kemi tokën tonë, që kemi fëmijën tonë. Edhe të dytë, edhe shimin, edhe përparimin, përparimin edhe kam varros vetë me durët mija. Mirë po, me kërë zbo edhe rivarimi, zhvarimi e tyre, kam shku vetë i kam nëzërë. Përparimi ka qenë, kërë kemi varros me rivarros me 15-17 orët në autonomës. Vetëm i kom largu prindin e ti në atë moment, se disha edhe kërë kemi varros, ka pas shumë pluma, se në makinë kërë është vraj, ka pas, e kemi pas lidhë me një farë pjesë, kjo pjesa ka qenë këti. Edhe disha sa është dhe varros në gjithë, e kam zhvarros vetë me durët mija. Edhe e shimin pasaj, se të dytë, të dytë nuk i kam leju tjertë. Bashme ta, po kam thonë du me qenë unë aty. Edhe ka qenë e gjohë që matë makinë që kanë vëzit, edhe përparimi, makinën teme, edhe e shimi njeri, dëshmori. Me atë makinë i ka morë, edhe përparimin edhe ta. Edhe i kam varosë, edhe kemi varosë së bashku të dytë ofre janë, në varezë dëshmore. Edhe me insistimin edhe tonë, po edhe të tjerë, edhe një si vend maj mirë ka qëllu përmi fshatin tonë, Lendovicat. Edhe mbjen jo të diçka, po në sarë kaloj edhe në punë më njësë ose diçka aty. Së më s'flasim o për vjetore që i kemi me ofër aty edhe shkoj i vizitoj e jesë. Po nuk e kemi, unë për vete se kam mendu që do të vim në këtë situatë. Për shemblë, krijon prolla të paqena për përbeteja nga njerës që nuk kanë qenë pjesë e saj. Që me dresa e të regojnë dikush të vërtetën, mund dikush edhe nuk po besën, se për shkak që kanë të regu gjonat që nuk dikush që nuk pas të paqena. Janë heurizu njerës ma trapoza, ma shtrus, derisa herojt e luftës, shtri shlimtarët Kosovës, shien edhe me dyshime. Shumë e rëndë, për neve dhe për... Askush nga ne nuk e ka paramendu se do të vim këtë gjendje. Lufta, për mena, ka erë si pashmangshme, na vetë kemi qenë si pjesë e LDK-së, se jo do të fërë me këta gjona tjera, por e pomë që nuk po vazhdojnë. Mirë po, për lirinë e vendit, mendoj që pa marë për arsysh këto gjona që jasi, edhe uroj, edhe besoj që do të vi, më kujtuar në fjallë të komandant Drinjit pas luftës, shpesherë se edhe me ta e kemi qenë të ofrën, dhe ke do të vi një ditë që do të hiqet mjegullë. Shpesoj edhe unë që një ditë do të hiqet kjo mjegullë nga plargohen ata manipulatorë, ose një gja që kanë... Për mendimin tem është një domë të madhe ka bo politika luftësor. Nuk është dashtë të politizohet. Nuk është dashtë të ndajemi në ushtarët u QK-së, jo me PDK-në, jo me Aliancën, me... Për shemull, me edhe me vendvendosin, se në kemi shok të gjitha partive. Duke u thirë partit, kinë se partit e luftës, domin më të madhe kanë bëhatë. Për shkak të zgjedhjeve, u janë dhënë kartelat të veteranëve, vetëm për me votu për ta.
kjo ka qenë shumë e rëndë. Për pjesën e rinis, unë tash së fundi pëshoni një, si këni herë dhe batisas, e thënë, po është mirë të vjerësohet gjaku jetive. Po, unë jem shpesh herë shkojnë vareza dëshburë, kërë kemi datat. Më vje mirë shumë kërë ishonë zonësat, kërë vinë aty, zonësat e fshatra dhe qytetit Prizrenit që i binë. Duhet sa më shumë profesorët mësust me u tërgu historinë. Me u tërgu historinë se edhe futbolistave, se dikush ka dhonë jetën si futboliste, si nëzënës, si ka dhonë jetën, kemi martirë që jenë martirizu. Gjithë ato vrase, fëmi, kemi fëmi vranë. Ti kujtojnë ata mosera se nuk, kjo liri nuk në ka orë nga qëli. Mos bazohen vetëm këto që ta mos ta manipulatorës o dikush tjetër që vetëm se këta falë gjakot atyve që kanë ra kemi këtë liri. Na jemi gjallën dhe përvazhdojmë, po bojmë gabime. Ata shokte tonë, shokte mi, nuk gabojnë, unë mujmë me gabu. Kisha me thonë që më vlerësu ma shumë, më vizitu vendet, vërrecet e dëshmurë, herojt më kujtu, kemi prekosin, kemi vendet, Gëllogjonin ose gjithë ata.